të flasim për pikturën dhe për kursin e pikturës, se çfarë mësojnë fëmijët e vegjël dhe se si njihen ata me ngjyrat, me kombinimet e tyre dhe më pas i hedhin dhe i shfaqin në letër, ndjesinë e tyre, ëndrat, qoftë edhe ato se çfarë mendojnë për të ardhmen e tyre. Por pas pak do të shihim në një intervistë me Zysh Anna Tafajt, mësuese e pikturës, e cila do na shpjegojë me detaje gruposhat që ndjekin pikturën dhe pse duhet të ndjekim një kurs pikture. Ja bujem me Zysh Anën dhe tani do mësojmë se çfarë realisht mësojnë fëmijët në një kurs për pikturë. Përshëndetje Zysh. Përshëndetje. Është kënaqësi që të shohim kaq shumë ngjyra dhe kaq shumë piktura në një ekspozit modeste të bukur dhe me shumë dashuri që janë punë nga fëmijët, apo jo? Kënaqësi edhe për mua, faleminderit që keni ardhur dhe prandaj e kemi quajtur këtë ekspozit, i duam ngjyrat, sepse e kemi konceptuar vetëm me ngjyra, ashtu si që janë fëmijët të bukur me ngjyra plot fantazi dhe shpresojmë që do dali bukur. Çfar mësojnë fëmijët në një kurs pikture? Çfar i mësoni ju fëmijëve duke qënë se jeni një zysh pikture? Neve në kursin e pikturës mësojmë shumë zhanera të ndryshme, duke përfshirë skulpturën që e kemi aty, kemi vizatimin, pikturën dhe pikturën me aplikacione që kjo i pëlqen shumë fëmijëve sepse ka shumë gjëra fantazi për fëmijët edhe i krijon i fut në një botë tjetër. Ne këtu kemi duke në fakt sikur janë zhanre të ndryshme të pikturave, gjë që theksojmë edhe pak më lart. Çfarë pëlqejnë zakonisht fëmijët apo duket ky ndryshimi që prindrit janë ata që zgjedhin për fëmijët apo janë fëmijët ata që i kanë shprehur talentin që fillimet e veta? Absolutisht nuk zgjedhin prindrit, sepse prindrit çdo kompetencë ma lejnë mua si mësuese. Por ideja është që unë i lej fëmijët të lirë, të përzgjedhin çfarë dëshirojnë ato. Dhe zakonisht fëmijët përzgjedhin natyrën, botën e kafshëve, të pyllit, pra e pëlqejnë shumë këtë botën e prallave. Atëherë, po këtu çfarë kemi? Se duket një gjë ndryshe në fakt. Këtu kemi përfshirë skulpturën, por skulpturën me plastelinë. Kemi dhe skulptur me balë qeramike, sepse fëmijët e mi e praktikojnë shumë dhe këtë, se i pëlqeni duket interesante ajo pjesa e pjekjes, e përfundimit të punimit. Është shumë gjë e bukur sepse e ndihmon fëmijën. Ai kur e mban në komodinën e vet është një punim nga dorët e fëmijës. Sigurisht që është edhe kujtim, pastaj ngjeret në ndërpunimet e parë. Që ai punim mund të çojë të bëhet një skulptor i arshëm që të bëj monumente nëse pastaj të hapat e para po thoni ju. Hapat e para. Kjo e ndihmon. Atëherë mund të shohim diçka tjetër, ato janë shenjat e horoskopit, gjë që më duket një tablo e madhe me. Te kjo tabloja këtu me thënë të drejtën fëmijët i kam lënë të lirë. E kam koncept të shprehen. Nuk kam ndërhyrë fare. Unë kam dëshirë të vizatoj këtë. Dhe kjo tregon çfarë kishte dëshirë fëmia, pa mendimin tim, se mësuset ndihmojnë atë nga çmimin e parë, kurse këtu i kam lënë të lirë. Çfarë të dëshironi? Dhe ju e shikoni sa larmishmëri që ka aty. Është shumë bukur. Ju, si funksionon në fakt një orë mësimi, një kursi të tillë? A ka programe të caktuara, a duhet të mësojmë diçka si fillim dhe më pas vjen çdo gjë me kalimin e kohës, si funksionon? Patjetër, në fillim do vëmë fëmijën kur vinë te kursi të shohim sepse çfarë gjendje janë ata. Ku janë, sa dinë. Pastaj fillojmë me format e para, që janë të thjeshtat. Dhe më vonë fillojmë me teknikat e vizatimit, sepse teknikat e vizatimit janë shumë. Në këtë ekspozit vjetëre edhe pikturat me autor të ndryshëm. Unë e pëlqej shumë të pjesë, sepse i mësoj autorët e të gjithë botës. Pra, ato njohin Van Gogh-un, njohin Monet-n, dhe kjo i ndihmon shumë ata. I ndihmon për të rritur kulturën e tyre dhe dihet që një fëmijë me kulturë edhe me artë bëhet një fëmijë shumë i mirë. Në telefonatën e parë që ne kemi bërë bashkë,
për të njohur gjithë shikuesit aq më mirë me bisedat tona të para. Kam pyetur që çfarë do të thotë që të mësoj një kurs për pikturë, ose ndjekim një kurs për pikturë dhe më ke thënë që fëmijët të njihen me ngjyrat, me kombinimin e tyre dhe se si ti hidhen ato dhe të shprehin atë se çfarë mendojnë, imagjinojnë. Tani, më thuaj moshat ose grup moshat që ndjekin ose nisin bazat e një pikture, të qenit artistë të vegjë. Po. Zakonisht prindrit investojnë për fëmijët dhe ai prind që kujdeset, edhe që ka mundësi, i sjell fëmin që nga mosha 4 deri në 14. Dhe nga përvoja ime personale dhe kjo pjesë më pëlqen shumë, kam ardhur fëmijë tek duart e mia, si thush, ose nga edukimi im i artit, që në moshën 5 vjeç dhe tani kur më thrasin rrugë që kanë shkuar në shkollë të lartë në artet figurative, mua më bëhet zemra mal. Ose kam dhe një vajzë tjetër që ka shkuar për arkitekturë. Dhe është pjesa më e bukur e imja. Kjo është pjesa edhe krenarisis, edhe krenaris time. Okay. Atyre, mund të themi disa sekrete, për shembull. Cilët kanë qenë punimet që të kanë çuditur në njëherë dhe nuk i prisje nga ata talentet e vegjel që të kanë arë nga ata artistet që ti ke pasur në kurs? Po, janë disa punime që më habisin dhe i them pse me zyshën e bërë kështu, e bërë kështu se kështu e imagjinoj. Kjo është pjesë shumë e bukur, sepse ai ashtu e ka imagjinuar, ose në momenti që hedh ngjyrat ashtu pa menduar, unë e ndihmoj dhe i them, kemi filan autor, kështu kemi Jackson Pollock, që i hedh ngjyrat dhe ai tak, për një herësh i pëlqen kjo pjesa dhe ka dëshirë të bëj dhe më shumë. Është edhe impakti kur dëgjojnë emrat të mëdhenj të artit. Po, emrat të mëdhenj dhe të njohur. Tjetër, çfarë do mos pikatje nga të qenit një artist në pikturë, një piktor, i vogël ose i rritur, nga ato grup moshe që ju keni në kurse? Çfarë mësojnë ata dhe kategoritë ndryshme, cilët kanë qenë më shumë, ku janë profilizuar më shumë fëmijët? Më shumë fëmijët janë profilizuar te kjo pjesa e shofë, ata që kanë talent shumë e kërkojnë shumë të pjesën e bardhezis, drithije. Pra ata futen thellë në punime ose e studiojnë thellë atë teknikën e drithijes. Kurse fëmijët që vinë për kënaqësi, se ka prindër që thonë e kemi sjell thjesht për kënaqësi, ata meren me këto pjesën e të bukurës, të aplikacioneve që kalojnë kohën, dhe kjo e ndihmon shumë fëmijën. Asgjë nuk shkon dëm, mendoj unë. Zhona, në këtë ekspozit të lezeshme dhe të bukurshme e thamë edhe në fillim, cila nga ato punime, nuk duam që ti më njanoj fëmijët, për disa nga ato punime që spikatin në fakta, mund të kemi disa? Kjo është pjesa më e vështirë e imja, sepse në përgjithësi fëmijët i kam të talentuar, por kam piktura, për shembull, kam Kidën, që është shumë e talentuar, që më surprizon shpesh herë. Kam Iglin, secili nga fëmia, nga fëmit është varet se çfarë, se si shprehet. Ka fëmijë që janë që mendohen dhe i pëlqejnë këto pjesën e romancave. Për shembull kam Gracin që i pëlqen shumë këto natyrat, si të thuash, ëndërron për të shkuar në Itali, e shpreh aty. Varet. Kemi dhe ëndra të tilla fëmijësh, dhe ata i paraqesin në letër, kjo është e bukura. I paraqesin ashtu si një muzikant i paraqet me nota, ne e paraqesim me ngjyra. Shana, a është e vërtet që gjendja shpirtërore e fëmijëve mund të shprehet lehtësisht e hedhur në letër me ngjyra të ndryshme? A i dallon ti? Patjetër, unë e dalloj. Kur një fëmijë është i lumtur, unë e dalloj se ai është plot ngjyra, me të kuqe, me të verdhë, ai them është një fëmijë i gëzueshëm. Ka fëmijë, se fëmijët kanë probleme të ndryshme, që hedhin të zezën, hedhin të ngjyrat blu. Dhe dallohet gëzimi, dallohet. Unë si mësuese e dalloj për njerëz. Dhe ti prandaj je aty që të futësh disa ngjyra të tjera. Unë jam aty që ti fus ngjyra dhe t'ja bëj jetën më të bukur. Çfarë do të themi të gjithë fëmijëve ose prindërve që ka parë diçka tek fëmijët ose jo, siç e thamë dhe më lart, për të ndjekur një kurs të tillë pikture? Unë i them t'i angazhojnë sa më shumë me artin. Arti i zbukuron, arti i bën fëmijë më të mirë, arti i
i bën për të ardhmen të mendojnë gjëra të bukura, të mira, jo të shkojnë drejt të keqes. Arti i zbukuron them. Ta mbushin jetën me ngjyra ashtu siç janë edhe këto piktura në ekspozitën tuaj të vogël. Ashtu me ngjyra dhe prandaj e kam quajtur këtë ekspozitë plot ngjyra dhe të jemi sa më pranë fëmijëve dhe veshjen e kemi bërë si fëmijët sot që të jemi sa më pranë natyrës se e meritojnë. Shana, unë të falenderoj shumë edhe unë juroj gjithë fëmijëve ta keni jetën plot ngjyra. Faleminderit edhe juve dhe ta shijoni deri në fund ekspozitën. Përshëndetje, unë jam Anjeza Maja nga emisionin Në Shtëpinë Tonë. Ndërsa unë jam Floriana Galliu. Për të regjistruar në kanalin e Top Channel në YouTube, klikoni këtu. Ndërsa për të ndjekur videot më të reja të emisionit tonë, klikoni këtu.